Normal grupe të cilat faktikisht jemi ritme, muzikën e tyre, Lita 5, Gjurmë, Tente, këtë ka qenë generata jonë, në të cilin edhe i kemi thytë të gjitha ndrimet e shtetërore të asaj kohë, dhe mirë që arrifë është edhe në tutje i freskët dhe edhe në tutje po e mbanë në ritme e muzikës. Po çdo koncert që është në afërsi, sidomos kur e marrë vesh që Arifi është në Kosovë, faktikisht e përcjellim çdo herë. Çdo këngë e Arifit të lidhet me diçka, qoftë me kohën e jetës, qoftë ndoshta me momentet e jetës. Janë karakteristike, ndëgjo, pastaj Al Capone, por ajo më shumë ti që e ndëgjoj më shumë ti është më fal. Që me Arifin kesve çfarë të bisedor, sepse kemi edhe një simpati ndaj qenve dhe kafshëve. Kemi pas emocionet të shumëta. Bile për njerë, dikur në qytetin e Tetovës, kishin hudhë ato helmet për t'i mbytë të qenë të ndacak. Edhe normal që kishte marrë një prej atyre lokumave të toksike. Dhe e di se çfarë ka bërë Rifi, do të thotë në për spital, edhe më thonë që ka çaj, do të thotë se si mundet një njeri të bëjë një gjë të tillë dhe ta përjetoj derisa e shpëtoi dhe e nxjerri prej vdekjes, do të thotë çanin e tij. Normal që kur e humba unë çanin, ka qenë një prej personave të parë që nuk ka shprehur ngushëllime dhe e pa dalë një postim. Unë jam pak ai keq i shoqërisë, sepse unë kam dëshirë pak me ngucë në mes të bashkëshortëve me gruan e Arifit. Dhe normal që kur shëtisim, na e dojnë Arifin, se njerëzit kanë qef të bëjnë foto me Arifin. Edhe zakonisht kur i marim dhe të kjo bota femrore tjetër, kom qef pak me ngucë dhe të dhe me këty në humorin tonë të cilin faktikisht e kemi në aspekt në shështërisë të pasë të familjarë. Ndëgjo Titani, kjo është nga ti pra dhe më tonë, por shtaj unë e mora vesh se taj je këta unë në Prishtinë, Arif. Edhe Alis, mos shkotër ma pa e paj një kafe bashkarështë.